Se keni ardhur, ky ishte një vit jashtëzakonisht i vështirë shkollor dhe ndaj gjykova që është e rëndësishme në mbyllje të kemi një bashkëbisedim, të flasim pak për gjithë masat që janë ndërmarrë për të adresuar situatat e emergjencës me cilat u përballëm vitin e fundit dhe për të diskutuar pak për projektet që do i ndërmarrim për vitin tjetër shkollor, i cili do jetë po ashtu me sfida. Dhe për projekte të tjera cilat janë shtyër për një vit për shkak të sfidave me cilat jemi përballuar gjatë kësaj kohe. Viti shkollor filloi me tërmet në shtator, i cili fatmirësisht nuk ishte shumë i dëmshëm, por u pasua nga një tërmet i cili jo vetëm mori jetë nxënësish, prindërish, por dëmtoi edhe shtëpi dhe shkolla. Dhe sot që flasim i kemi 96 shkolla të dëmtuara, rreth 40.000 nxënës të afektuar nga këto dëmtime, jo të gjithë janë spostuar, sepse po flasim edhe për shkollat të cilat janë dëmtuar pjesërisht dhe kemi arritur që të shfrytëzojmë një pjesë të shkollës e cila ka qenë e shfrytëzueshme. Dhe kjo ka ndikuar gjithashtu edhe në spostimin e nxënësve, diku rreth 20.000, pakës më shumë 21.000 nxënës janë zhvendosur nga shkollat e tyre në shkolla pritëse, duke shkaktuar kështu krijimin e shkollave me dy turne më shumë se sa që kemi patur përpara. Dhe kjo ka paraqitur edhe vështirësitë e veta kur filloi pandemia që na detyroi të merrnim masa për fillimisht mbylljen e shkollave, por pastaj edhe kur vendosëm hapjen e pjesshme, ishte shumë e vështirë të kthenim të gjithë nxënësit në shkollë, sepse shkollat janë shumë të dendura me nxënës. Pra, tërmeti dhe pastaj pandemia e bën të pamundur të zhvillonim një proces normal mësimor. Tër buxheti që është në dispozicion të Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë për shkolla, për ndërtimin e shkollave, që çdo vit i kalon bashkive për të intervenuar në shkollat që kanë nevojë, tashmë është orientuar drejt rindërtimit të shkollave, të cilën vendim po besoj e mbështesni edhe ju, duke marrë parasysh prioritetin që kjo merr mbi çfarë do intervenimi tjetër. Për deri në fund të këtij viti janë planifikuar 38 shkolla të ndërhyjet në to apo të rindërtohen nga e para, jashtë Tiranës, dhe janë diku 20 shkolla në Tiranë, të cilat do fillojnë puna në to do fillojë si vjet dhe do mbarojnë, po shpresoj, nga fillimi i vitit tjetër. Por duke filluar nga dhjetori 2020, ne do kemi shkollat e para të reja, të cilat mund t'i përdorim për nxënësit tanë. Kërkesën kryesore që kemi patur për Ministrin e Rindërtimit, i cili dhe ka organizuar gjithë punën e rindërtimit jo vetëm të shkollave, po dhe të objekteve të tjera, ka qenë që prioritet të marrin shkollat me më shumë nxënës. Dhe kjo ka bërë që grupi i parë i shkollave, pra ky numri 58 shkolla që do adresohen së pari, këto afektojnë diku 30.000 nxënës. Pra pjesën kryesore të shkollave do e adresojmë gjatë vitit 2020 dhe fillimit të vitit 2021. Tani, përkundër presionit të hatashëm buxhetor, që të dy krizat kanë shkaktuar mbi buxhetin publik, ne kemi arritur të ruajmë 2 projekte të mëdha, por të kushtueshme, të cilat unë besoj janë shumë të rëndësishme për vijimin si të arsimit parauniversitar, ashtu edhe të arsimi i lartë. Kemi arritur të ruajmë projektin e librave falas. Deri në vitin e kaluar, ne kemi mbuluar të gjithë librat e nxënësve nga klasa 1 deri 5 dhe të gjithë librat e nxënësve që i përkasin kategorive të veçanta, nxënës me aftësi të kufizuar, nxënës që vjen nga familje me ndihmë ekonomike, apo grupe të tjera që kanë nevojë për ndihmë nga shteti. Si vjet do përfshijmë klasën e 6 dhe të 7 plotësisht, duke synuar që vitin tjetër të përfshijmë edhe klasën 8-9 dhe ta mbyllim kështu gjithë ciklin e arsimit të detyrueshëm. Por kemi rritur gjithashtu edhe fashat e grupeve që përfitojnë libra falas në shkollën e mesme të lartë, duke u munduar kështu të ndihmojmë të gjitha grupet e brishta që kanë një rrezikshmëri më të lartë për braktisje. Për shembull, komuniteti rom egjiptian tani do i ketë gjithë librat e mbuluar nga buxheti i shtetit deri në klasën e 12, dhe ne po shpresojmë shumë që kjo ndihmë financiare familjeve të tyre do ndikojë që sa më shumë nxënës të përfshihen në arsimin e mesëm lartë dhe të ulet sa më shumë braktisja. Braktisja e shkollës është ulur shumë vetë vitet e fundit, mirë po nuk jemi në zero, kështu që synimi jonë është që të shkojmë në zero, sepse çdo i ri dhe e re meriton dhe duhet që të ketë qasje në arsim në mënyrë që të sigurojë një jetë më të mirë si shkollimin e më të qeshëm
ashtu edhe punën. Dhe projekti i dytë shumë i kushtueshëm, të cilën kemi arritur ta ruajmë dhe mbrojtëm me fanatizëm, është pakti për universitetin dhe subvencionimi i tarifave për studentët dhe bursat për studentët në institucionet e arsimit të lartë publik. Siç e dini, mbi 90% e studentëve përfitojnë nga pakoja paktit për universitetin. Përgjysmimi i tarifave vlen për gjithë që kanë një notë mesatare mbi 6, që kanë mirëmbajtur notën mesatare mbi 6, ndërsa sa i përket bursave, përfitojnë studentët ekselent. E kemi rritur fashën nga 10.00 në 9 deri në 10, duke shtuar kështu numrin e studentëve që përfitojnë, dhe të gjithë studentët e tjerë që përkasin kategorive në nevojë. Nuk e kanë bërë të gjitha shtetet, i kemi përcjellë me shumë kujdes vendimet që i kanë marrë të gjitha shtetet e ndryshme në lidhje me zhvillimin e arsimit para universitar dhe të lartë, sepse donim edhe të mësonim nga modelet e ndryshme. Jo të gjitha shtetet kanë vijuar të japin bursat, pjesën që mbulon shpenzimet e jetesës për studentët, sepse kanë konsideruar që nëse studentët janë mbyllur në shtëpi dhe nuk janë duke udhëtuar deri në universitet, nuk kanë shpenzime shtesë që të kenë nevojë të mbulohen nga këto bursa. Ne kemi vendosur që t'i mbulojmë përkundër këtij fakti, sepse kemi menduar që është një ndihmës edhe për studentët edhe për familjet e tyre, një kohë të vështirë të cilën e kaluam gjithë së bashku. Me datë 9 mars, ditën e parë kur edhe u identifikua personi i parë me koronavirusin e ri në Shqipëri, ne vendosim të mbyllim shkollat me idenë që të parandalojmë përhapjen e virusit, dhe ky ishte edhe një vendim i cili u ndoq edhe nga shtetet e tjera. Pra shumica vendeve i mbyllën shkollat në momentin e parë që panë se pandemia po e kap edhe vendin e tyre. Arritëm për shkak të përkushtimit të mësuesve, për shkak të durimit të prindërve dhe qëndrueshmërisë së nxënësve që të kalojmë menjëherë në mësimin në kushte shtëpie. Dhe ky mësim në kushte shtëpie ka dy element kryesorë, është mësimi online, komunikimi direkt mes mësuesve dhe nxënësve, që ka ndodhur o në rrjetet sociale, o në platforma të ndryshme që mësues kanë përdorur, dhe është edhe pjesa e RTS shkollës, ku ne gjithë shkollën e kaluam në televizion, në radio-televizionin publik, dhe për disa orë në ditë nxënësit e klasëve të ndryshme merrnin edhe leksione në televizion. Ka funksionuar shumë mirë sa që kemi pritur, sepse kemi bërë për herë të parë, dhe ka pasur zero rezistencë nga mësues, nga prindër dhe nga nxënës që të përfshihen në këtë formë të mësimit që është këtë ndryshe. Ne jemi të vetëdijshëm që kjo nuk ka qenë cilësia më e mirë e mundshme, sepse nuk mund të arrihet e njëjta cilësi kur diçka vihet në funksion për herë të parë, por kemi mirëmbajtur për aq sa ka qenë e mundur, jo vetëm cilësinë, por edhe një marrëdhënie mes nxënësve dhe mësuesve që është shumë e rëndësishme për mirëqenien e përgjithshme të nxënësve. Shëndeti mendor, jo vetëm në Shqipëri, kudo për shkak të pandemisë është rrezikuar shumë, por nxënësit tanë kanë patur qasje jo vetëm tek mësuesit e tyre, kanë patur qasje edhe tek shërbimi psikosocial, kështu që jemi përpjekur maksimalisht që të ofrojmë gjithë shërbimet e mundshme që ofron shkolla edhe në kushte shtëpie. Ky ka qenë një pilotim i mirë i gjithë këtij projekti, sepse do vijojmë gjithsesi ta zhvillojmë tutje duke shndruar programin e RTS shkolla në një kanal të tërë. Tashmë Radio-Televizioni Shqiptare ka ndërtuar kanalin RTS shkolla dhe ne do i mbulojmë të gjitha lëndët për të gjitha vitet e arsimit parauniversitar, do jenë të transmetuara edhe në televizion nga mësues më të mirë, të cilët natyrisht pranojnë edhe që të jenë pjesë e këtyre xhirimeve dhe transmetimeve për televizion. Pra, nga një projekt i cili ishte një detyrim që patëm dhe një zgjidhje shpejt në kohë pandemie, tashmë është shndruar një projekt afatgjat i cili nuk ka kthim rapa, dhe po mendojmë se si ta shfrytëzojmë në mënyrë më të mirë të mundshme, sidomos për zonat rurale ku nxënësve ndoshta nuk e kanë të gjithë mësuesit në dispozicion në shkollat në klasa kolektive, dhe atje edhe ata do të kenë qasje në mësuesit më të mirë të Shqipërisë duke i dëgjuar leksione të shpjeguara nga ata. Dhe pastaj komunikimi me mësuesin është për të zhvilluar detyrat e shtëpisë dhe gjithë këtë pjesën tjetër të mbetur. Po ju jap disa shifra të cilat vetëm thjesht tregojnë volumin e punës që është bërë. Mësuest me iniciativë të tyre kanë xhiruar 1.2 milion minuta video, selfie video, të cilat i kanë dërguar nxënësve të tyre duke shpjeguar leksione dhe duke zgjidhur detyra. Këto kanë qenë amatore,
ndërsa gjirime profesionale të transmetuara në RTS shkollën kanë qenë 20.000 minuta të gjiruara, por të transmetuara 10.000. 9.400 nxënës, rreth 9.400 nxënës nuk kanë arritur të marrin pjesë në mësimin online fillimisht, por me një donacion nga Vodafone Albania, ne kemi arritur që të mbulojmë 5.000 nxënës me pajisje, sepse këtyre kryesisht mungonin pajisjet elektronike në shtëpi. Kemi arritur të mbulojmë të nxënës me pajisje elektronike dhe janë përfshirë me pak vonesë, por janë përfshirë në mësimin online. Fokusi tani në shtator, kur të kthehemi në shkollë, është pikrisht këta nxënës, që të mbyllim gjitha hendeqet që janë krijuar në procesin e tyre të mësimit, duke mos marrë pjesë në mësim për disa muaj apo disa javë në varësi të nxënësve dhe në varësi të angazhimit të tyre pasi që i kanë marrë pajisjet. Është diskutuar edhe nëse duhet të përsëritet viti, ne vendosëm mos ta përsërisim vitin për gjithë nxënësit. Është edhe praktikë që praktikuan të gjitha shtetet e tjera. Në marsi është momenti kur mbyllen dikun 60-70% e gjithë leksioneve që duhet të zhvillohen me nxënësit, kështu që pam të arsyeshme të mbyllim këtë vit shkollor, por me mundësinë që disa nxënës të përsërisin klasën nëse nuk e kanë arritur në nivel të kënaqshëm gjithë njohuritë dhe aftësitë që duhet t'i merrin në shkollë. Ne kemi një stigma për përsëritësit, për mbetësit, mendohet që është një dënim për ata që janë nxënës të dobët. Përsëritja nuk është dënim, është një domosdoshmëri për nxënësit që nuk kanë arritur të kapin njohuritë mjaftueshme të një klase. Paramendoni nëse nuk janë bazat e klasës së 5 të vendosura mirë, të kalohet në klasë 6. Pra hendeku shkon e rritet sa më shumë që një nxënës mbeten mbrapa. Kështu që do e shohim edhe se sa nxënës kanë kërkuar që ta përsërisin vitin dhe do punojmë më shumë me ata nxënës që të ndihmojmë ta kapin hapin. 2 partner kryesor me cilë kemi punuar gjatë kësaj kohe, që kanë qenë edhe ndihmë madhe financiare, është UNICEF-i dhe Vodafone Foundation. Me të 2 këta partner po i zhvillojmë edhe gjithë projektet për të vijuar për vitin tjetër shkollor. Në shtator mësimi do filloj, ashtu si që është planifikuar, por nuk do jetë më njëjtë sikur se çka qeni zhvilluar deri para se të filloj pandemia. Ne po zhvillojmë tani dhe po i thellojmë politikat e asaj që quhet mësimi i përzier, blended learning, ku një pjesë e mësimit gjithsesi do të zhvillohet në shkollë dhe nga që e pilotuam kthimin e maturantëve në shkollë, e dimë edhe se si zhvillohet kjo pjesa e mbajtjes së distancave, ruajtjes së shëndetit të nxënësve dhe mësuesve duke higjienizuar klaset e tjerë, por një pjesë e mësimit do vijojë të mbetet online dhe do zhvillohet edhe në kanalin RTS shkolla. Pra, do bëhet një kombinim ku pjesë që duhet domosdoshmërisht të kryejnë në shkollë do bëhen në shkollë dhe pjesët e tjera pastaj do bëhet një kombinim, një pjesë do bëhet nga shtëpia, një pjesë në shkollë. Për planet e detajuar dhe mënyrën se si kjo do shtrihet, do na duhet edhe pak kohë sepse do varet gjithçka edhe nga rata e infektimit, pra të shohim se si po përhapet tutje koronavirusi i ri në Shqipëri. Nëse arrihet të izolohet deri në gusht, atëherë marrim vendim tjetër, nëse përhapet shumë do të marrim një vendim tjetër, por sidoqoftë ne do jemi gati. Xhirimet tash kanë filluar këtë javë, do ju njoftojmë edhe në vijim se si po ecin ato. Pra, RTS shkolla, kanali do jetë plotësisht gati që ta zëvendësoj shkollën në kushte shtëpie dhe një platformë online e cila po zhvillohet që të zëvendësoj rrjetet sociale. Pra, nëse kemi përdorur shumë raste WhatsAppin, sepse ka qenë shumë e lehtë për mësuesit dhe për prindë dhe për nxënës, nga që e njohin si platformë, tani do fillojnë të përdorin një platformë tjetër e cila është më e përshtatshme për të rikrijuar gjithë klasën. Pra, mos të bëhet vetëm ky komunikimi në një platformë e cila nuk është krijuar për të rikrijuar klasë realisht, por është përdorur në mënyrë kreative nga nxënësit. Matura ka përfunduar, duke filluar nga dita e hënë, nëse s'gabojmë kanë filluar të shpërndahen edhe diplomat. Kemi patur të rëndësishme si vjet që gjithçka të kryhet në kohë, në mënyrë që nxënësit që kanë dëshirë dhe kanë aplikuar të studiojnë jashtë vendit, është numër i vogël, por sidoqoftë numër i rëndësishëm, që ata të marrin diplomat në kohë dhe të kenë mundësi të ndjekin gjitha procedurat. Ashtu si që kemi premtuar maturantëve, ashtu dhe doli, provimi si vjet ka qenë më i lehtë se sa viteve të tjera. Ishte një kërkesë specifike që kemi bërë qendrës së shërbimeve arsimore, që nxënësit të cilët kanë përjetuar tërmetin, te pandeminë, kur të ballafaqohen me testet e maturës,
të mos kenë atë stresin e një testi të zakonshëm. Rezultatet paraprake që tashmë kanë dalë për të gjitha lëndët tregojnë që testi ka qenë me të vërtetë i një lehtësie më të madhe, sepse ka shumë nxënës që kanë marrë nota shumë të mira dhe kalueshmëria ka qenë më e madhe se sa çfarëdo viti tjetër. Ndaj këtu nuk kemi më, e kam përshtypjen, dilema. Kemi futur disa risi në maturën shtetërore, jo të gjitha e kemi zbatuar si vjet për shkak të pandemisë, do zbatohen në vitin tjetër. Qendra e Shërbimeve Arsimore ka hartuar për herë të parë libërtha me pyetje, të cilat janë shpërndarë në shumicën e shkollave dhe pjesa tjetër e shkollave pastaj i ka marrë dhe online, që nxënësit të përgatiten, të kenë mundësi të kuptojnë se si do testohen me kurrikulën e re. Këto libërtha do vijojnë të zgjerohen me pyetje të tjera dhe me lloje të pyetjeve të tjera, pra jo vetëm me tema të tjera, por dhe me lloje të tjera të pyetjeve. Janë ndryshuar rregullat e administrimit. Administrimi është shumë rigoroz dhe do vijoj të qëndrojë rigoroz. Kemi vendosur kode në teste, në provime, kështu që ai momenti kur të hapen provimet dhe dikush e bën një fotografi dhe pastaj nxjerr në rrjetet sociale, përkundër që nuk afekton fare rezultatin, sepse në momentin që është fut nxënësi në provim nuk ka mundësi të sheh më testin dhe të komunikojë me askënd, sidomos pas politikës së telefonave celular që kemi futur si vjet. Prap ne nuk do donim që kjo të ndodhte, pra testi do të botohet në momentin kur mbyllet provimi dhe botohen edhe përgjigjet. Duke marrë parasysh që kemi vendosur kode në secilin test, këto që kanë dalë në rrjetet sociale apo në televizion, tashmë mund të identifikojmë se kush i ka nxjerrur dhe do marrim masa ndaj këtyre personave dhe kjo do vijojë tutje, pra po testojmë edhe forma të tjera se si do zbatohet kjo edhe vitin tjetër. Dhe siç e dini nxënësit që kanë ardhur me telefon, është ndaluar të vish me telefon në sallën e provimit. Nxënësit që kanë ardhur me telefon janë përjashtuar nga mundësia diplomimit për një vit. Do të mund të futen në provimin e maturës vitin tjetër. Tani kemi këtë debat të vazhdueshëm, nëse ndëshkimet janë të mira apo të këqija në parandalim të kopimit. Edhe unë gjithmonë marr shembullin e vendeve ku kam studiu, në Kanada apo në Gjermani, nuk paramendohet fare të kopiohet në provime. Dhe kjo nuk është pse ata janë njerëz më etik ose më të moralshëm se sa na, është sepse dënimet i kanë të jashtëzakonshme. Pra nëse ka plagjiatur apo ka kopiem në provim, i humbet e drejta e studimit për 5 vite, për 3 vite, varësi të rregulloreve të shkollave apo universiteteve. Kështu që kjo është ajo që duhet bëhet edhe këtu. Thjesht duhet të kuptojnë edhe të rinjt, 17-18 vjeçar, që kopimi nuk i bën mirë askujt. Ky përkundër që është një grup i vogël, gjithmonë është temë shumë e madhe, por gradualisht dhe me metodat që po i aplikojmë, kjo do adresohet dhe nuk kam dilemë për këtë temë. Tani, përkundër banalitetit të një proteste që u nxit nga opozita kundër provimeve kombëtare, aty kishte një gjë që ne e morëm seriozisht dhe duhet ta adresoj Qendra e Shërbimeve Arsimore për vitin tjetër. Ekziston një diskrepancë ndoshta mes provimeve, ku provimi i gjuhë letërsisë është me standardet më të larta ndërkombëtare të provimeve, sepse hartohet nga persona që janë të trajnuar mbi këto standarde. Testi PISA i OECD-s është, si me thanë, standardi kryesor i llojit të provimeve që na duhen për arsimin parauniversitar, dhe këta persona janë të trajnuar nga PISA, kështu që nuk kemi dilema që ky është standardi që duhet ta ndjekim. Thjesht duhet që provimet e tjera të mbrijnë këtë standard dhe të harmonizohet niveli. Dhe kjo është e rëndësishme, kemi bës edhe një diskutim me Parlamentin e Nxënësve, institucioni që është i atashuar, si me thanë, si këshilltar tek Ministri i Arsimit, të cilët kanë kërkuar që jo vetëm të bëhet ky nivelizim, ata në fakt kërkuan edhe diçka tjetër, ata duhet të punojnë më shumë me mësuest, që ata të punojnë më shumë me neve në zhvillimin e kompetencës së gjuhës dhe komunikimit, e jo në memorizim. Pra përkundër që kurrikula e re me kompetenca kërkon këtë gjë nga mësues dhe nga nxënësit, nuk bëhet gjithkund njëjtë dhe nuk bëhet gjithkund ndoshta në nivelin më të mirë, dhe kjo është puna që na pret neve. Drejtorinë e përgjithshme të arsimit parauniversitar, ASCAP, agjencinë që merret me cilësinë e arsimit parauniversitar, gjitha këto organizata duhet të punojnë që të arrijnë që mësuest të kenë një tjetër lloj komunikimi me nxënësit dhe të vendosin theksin më shumë të kjo pjesa e
e kompetencës së komunikimit dhe më pak tek mësimi përmendësh I fakteve. Edhe është edhe një punë tjetër që na pret vitin tjetër. Kemi filluar si vjet, por nuk e zbatuam për shkak të pandemisë dhe për shkak të çrregullimit të procesit mësimor që kjo shkaktoi. Ne kemi një problem me fiktivitetin e notës në shkollën e mesme. Është një problem që na është paraqit nga universitetet, kur studentët me gjitha dhjeta shkojnë në universitet, nxënësit me gjitha dhjeta shkojnë në universitet dhe nuk arrin të kapin hapin atje. Kjo tregon që ndoshta në shkollën e mesme kanë marrë nota më shumë se sa që e kanë merituar. Dhe ajo çfarë kemi parë është që provimi maturës nganjëherë nxjerr nxënës që gjatë shkollës së mesme kanë marrë gjitha dhjeta, ndërsa në provimin të maturës marrin 6. Dhe kjo diferencë e madhe e notës nuk mund të jetë si rezultat I temave që janë vendosur në provim apo si rezultat I një momenti të stresit të nxënësve. Ky dallim kaq I madh thjesht tregon që nota që është marrë në shkollë të mesme ka qenë fiktive, pra nxënësi është mbi vlerësuar. Kjo është e dëmshme për nxënësin, sepse ky mbi vlerësim të shfaqet diku, nëse jo në fund të shkollës së mesme, të shfaqet në universitet apo të shfaqet në punë me një moment të dytë. Dhe ajo çfarë do bëjmë me maturën 2021, pra jo si vjet, sepse si vjet ka qenë një situatë e jashtëzakonshme. Maturën e vitit 2021 do të shohim nxënësit që kanë marrë 4 nota më pak se sa mesatarën e shkollës së mesme, duhet të punojmë me mësuesit e tyre, duhet natyrisht të marrim edhe masa ndaj mësuesve të tyre, që të parandalojmë më tutje zhvillimin e këtij fenomeni që nuk është I dobishëm për nxënësit. Dhe këtë po e them tani sepse është e rëndësishme të gjithë mësues ta kenë parasysh që në fund të vitit tjetër shkollor do e shohim edhe këtë peshën që notat e tyre kanë në krahasim me provimet e maturës, rezultatet që nxënësit arrin në provimin e maturës. Maturantët tash do aplikojnë edhe për të pranuar në universitet. Në fund të korrikut hapet faza e parë. Ne kemi filluar në vitin 2017 politikën e rritjes së notës mesatare, sidomos për degët që çojnë në mësuesi. Kemi vendosur që vetëm ata më të mirët mund të bëhen mësues. Pra, nëse në mjeksi shkojnë ata më të mirët dhe në inxhinieri shkojnë ata më të mirët, edhe në mësuesi duhet të shkojnë më të mirët sepse ata janë persona që pastaj edukojnë brezat e tjerë. E kemi pezulluar rritjen e vazhdueshme të notës, sepse si vjet do duhej të shkonte në 8 për gjitha programet që çojnë në mësuesi. E kemi pezulluar për një vit prapë për shkak të pandemisë, pra do të futet në funksion, do të zbatohet në vitin tjetër akademik, pra në vitin 2021. Tani, prapë nota mesatare për degët që çojnë në mësuesi është 7.5 dhe për degët e tjera që janë të gjuhëve të huaja, është zbritur në 7. Vitin tjetër pastaj do vijojmë me rritjen e notës mesatare siç është planifikuar qysh nga viti 2017, sepse kjo është shumë e rëndësishme për shëndetin e sistemit të arsimit parauniversitar. Ndryshimi tjetër që kemi bërë qysh vjet dhe qëndron si vjet është hequr nota mesatare për degë të cilat janë më shumë të bazuara në talentet e studentëve apo ku duhet të vlerësohet më shumë talenti se sa arritjet në shkollën e mesme. Këto janë artet dhe sportet. Dhe kemi hequr notën mesatare për pranimet e studentëve nga trojet shqiptare që janë jashtë Shqipërisë, nga që kanë sistemet e tjera të arsimit dhe shumë e vështirë të kalkulohen notat mesatare dhe të bëhet gara e mirëfillt. Kështu që kuotat që kanë universitetet për studentë që vinë nga jashtë Shqipërisë, ato kriteret për të pranuar aty vendos vetë universiteti dhe nuk ka kriteret të përgjithshme që vendosen nga Ministrja e Arsimit apo nga qeveria shqiptare. Dua të theksoj edhe një gjë. Deri vitin e kaluar kanë ekzistuar 2 raunde për regjistrimin e studentëve. Pra raundin e parë kanë përzgjedhur degët që I pëlqejnë, nëse nuk janë pranuar aty, ka qenë edhe një raund I dytë që ka mundësuar studentët të sistemohen dhe kjo ka funksionuar shumë mirë përmes Albania. Por nga që ka qenë edhe një raund I tretë jo formal kur janë mbyllur gjitha regjistrimet, ne vendosëm vitin e kaluar që ta fusim edhe këtë raundin jo formal ta formalizojmë. Kështu që tashmë janë 3 raunde të regjistrimeve në portalin Albania, dhe duhet ta kuptojnë të gjithë se kushdo që regjistrohet nga universiteti jashta këtyre 3 raundeve nuk mund të merr numër matrikullimi. Pra është vendosur që regjistrimet do bëhen në mënyrë transparente dhe të drejtë përmes portalit Albania, kështu që nuk është e drejtë që të regjistrohen student nga universitetet dhe kjo nuk ndodh gjithkohë, ndodh në disa vende të
specifike, universitete private ka dhe disa fakultete në universitete publike. Nuk është e drejtë që të regjistrohen pastaj student nga jashtë portali dhe kjo është arsyeja pse nuk marrin numra matrikullimi. Ju keni raportuar si vjet në disa raste ku studentët nuk janë pajisur me numra matrikullimi për këtë arsye dhe thjesht dua të nënvizoj edhe një herë nga që maturantët tani do aplikojnë, ta kenë këtë gjë parasysh që duhet gjithsesi regjistrimi të bëhet përmes portalit u Albania dhe janë 3 raunde, kështu që nuk kanë se si ta humbasin mundësinë për të regjistruar në universitet. Nxënësit do i marrin diplomat dhe do fillojnë pushimet, po shpresoj të verës, në çfarëdo forme që mund të festohet kjo periudhë në këtë kohë të vështirë pandemie, por ne do vijojmë punën, sepse kemi disa projekte që du t'i zbatojmë, t'i zhvillojmë gjatë verës dhe të jemi gati për shtator. E thash që po zhvillohet kanali i RTS shkolla, që t'jetë plotësisht i gatshëm për punë në shtator. Kemi ndërmarrë politikën e dyfishimit të psikologëve dhe punonjësve social në shkolla. Unë mendoj që shëndeti mendor, sidomos pas pandemisë, është cënuar shumë dhe kemi nevojë për shumë ndihmë në shkolla. E pam edhe gjatë kohës së tërmetit për nevojën që kishin nxënësit për një mbështetje emocionale, psikologjike në kontekst të shkollës. Dhe natyrisht edhe për rastet e tjera të denoncimit të dhunës, të bulizmit, edhe të dhunës seksuale në raste ku nxënësit ballafaqohen me të, është e nevojshme që të ketë më shumë persona që merren me këtë temë specifikisht, siç janë psikologët dhe punonjësit social. Tani, shtimi i numrave nuk mjafton vetvete. Duhet të ndryshohet e gjithë kultura. Dhe jo vetëm kultura e denoncimeve në shkollë, po kultura e përgjithshme në cilën jetojmë. Kultura patriarkale nuk e lejon denoncimin në kohë dhe e krijon kushtet ku ndodhet edhe dhuna dhe abuzimi. Unë jam gjithmonë krenare për nxënësit që marrin kurajën dhe denoncojnë, po denoncimi pastaj është gjithashtu vonë. Ne duam që të krijojmë një kulturë ku parandalohen këto fenomene. Kjo është dhe arsyeja pse kemi filluar projektin qysh para pandemisë dhe po e zhvillojmë tani, atë që e quajmë edukimin feminist, ku do trajnojmë së pari psikologë dhe punonjës sociale dhe ata pastaj do diskutojnë edhe me nxënësit për gjithë këto, për të identifikuar se si kontekstin në cilin po jetojmë e krijon një kulturë e cila pastaj mundson edhe dhunën dhe abuzimin. Dhe nxënësit tanë duhet të fuqizohen, jo vetëm mjetet e denoncimit, jo vetëm të kuptojnë të drejtat e tyre dhe se si i mbron ligji, por edhe ta kenë edhe fjalorin e nevojshëm që të diskutojnë gjithë këto çështje për të mbrojtur, për të zhvilluar në mënyrë të shëndetshme. Dhe duke punuar me psikologë dhe punonjës social, dhe ata duke punuar me nxënësit nëpër shkolla, ne po shpresojmë që gradualisht do kemi edhe një ndryshim të kulturës dhe shkolla do shndrohet në një hapësirë të sigurt. Dhe treta do punojmë në krijimin e gjithë politikave për blended learning, për këtë mësimin e përzier. Ka nevojë për pak intervenim në bazën ligjore, pra në urdhra udhëzime, por kryesisht ka nevojë për një organizim më të mirë të gjithë punës, që të jemi gati për shtator në çfarëdo formati që vijojmë mësimin, ku pesha mund të kalojë më shumë tek mësimi në kushte shkolle, apo mund të jetë më shumë tek mësimi në kushte shtëpie, cili do kombinim ne duhet që të jemi gati. Dhe për fund, dua të them 2 fjalë për zgjedhjet në institucionet e arsimit të lartë publik. Roli i ministrit në caktimin e datës së zgjedhjeve është plotësisht nominal. Siç besoj e dini, ligji i arsimit të lartë ka parashikuar që ministri i arsimit e cakton datën e zgjedhjeve për zgjedhjet e para, cakton rregulloren e zgjedhjeve për zgjedhjet e para, dhe pastaj për zgjedhjet e tjera janë universitetet me autonominë e tyre që i organizojnë këto. Por me kërkesë të universiteteve dhe nga që kanë vendosur në përrregulloret e tyre, ata kanë kërkuar prapë që ministri thjesht ta kryejë këtë funksion nominal, ceremonial, të shpall datën e zgjedhjeve, sepse kanë menduar që është e dobishme që të jenë zgjedhjet në të njëjtën ditë për gjitha universitetet, të jetë një moment gati ceremonial. Kemi diskutuar, zgjedhjet kanë qenë para për prill, për maj, duke filluar fushatën në prill. Kjo ishte pamundur të bëj për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme, kështu që bëjmë një shtyerje të datës së zgjedhjeve pa fat, sepse rektorët nuk ishin të qartë dhe udhëheqësit e tjerë se kur mund t'i zhvillojnë zgjedhjet dhe kur mund të kthenin studentët në kampuse dhe si mund të filloj puna, jo vetëm me konsultimet para provimeve, po edhe me organizimin e zgjedhjeve. Këto 2 javë të fundit kam patur shumë takime me rektorët, cilët
ndieshin që janë në një situatë shumë të vështirë me pamundësinë për të vijuar udhëheqjen në universitet duke marrë parasysh që mandati i tyre ka skaduar në maj dhe kërkuan që të ndahet një datë për zgjedhje sa më parë që është e mundur, të krijohet legjitimitet në udhëheqësinë në universitet dhe të kenë mundësi të gjithë të votojnë. Ne I shqyrtuam të gjitha datat e mundshme, duke marrë parasysh numrin e madh të infektimeve me koronavirusin e ri. Vjeshta po duket e paqartë, mos themi asgjë për vjeshtën, po duket e paqartë, si shtatori, ashtu dhe tetori, ashtu dhe nëntori. Kështu që u pa e arsyeshme të organizohen tani, sidomos pas janë liruar edhe linjat e transportit publik dhe të gjithë nxënësit, të gjithë pedagogët që duan të votojnë, që duhet të votojnë, mund të vinë të votojnë me datën 30 korrik. Unë vetëm dua të nënvizoj edhe një herë që në urdhrin e parë që kemi nxjerrur në janar 2020 për zgjedhjet në institucionet e arsimit lartë, kemi kërkuar që të bëhet kontrolli antiplagiatur I doktoraturave, do të thënë dokumente me të cilat kanë marrë doktoratur personat që po aplikojnë kandidatët për rektor, dhe kjo është e domosdoshme të bëhet. Nëse nuk e kanë bërë deri tani, duhet të ta bëjnë tani dhe kjo do të depozitohet bashk me fituesin, do të thënë me emrin e fituesit kur t'i depozitojnë në Ministrinë e Arsimit, duhet të depozitojnë edhe kontrollin antiplagiatur dhe faktin që këta kandidat kanë dalë mirë me temën e doktoraturës me cilën e kanë fituar titullin profesor. Në mbyllje, dua të falenderoj mësuesit për durimin, për përkushtimin edhe për angazhimin e tyre në këtë kohë të vështirë. Prind gjithashtu janë treguar shumë të durueshëm dhe shumë bashkëpunues, edhe nxënës tanë kemi dëshmu një qëndrueshmëri të jashtëzakonshme dhe jam shumë krenare për nxënës tanë, të cilët e përballuan me shumë sukses gjithë këtë periudhë të vështirë që ishte viti shkollor 2019-2020. Faleminderit për vëmendjen dhe jam e hapur për pyetjet e juaja. Përshëndetje, Ornela Joti nga 2 CNN. Zoja Ministre, do të mbetet në fuqi urdhri juaj para pandemisë për fillimin e shkollës në 14 shtator? Pyetja e parë, apo do të ketë një datë të dytë për fillimin e vitit të ri shkollor? Dhe tjetra, duke ju referuar ekspertëve, zgjidhja e pandemisë do të jetë vetëm vaksina apo gjetja e një kure për kurimin e COVID-19-s? Dhe deri atëherë ne do të